Do farë mediave ma lodhën shpirtin me do farë figurave publike, jonë konë që aty në vetë në, në vorrim, pe trajtojnë temën, a është vëmend, a është shkelën kufinjët për vëmendje, s'di çka leshi, po, po trajtojnë do farë temave, More keni desht me na i thy komt për me dalë përpara aty me inqizu, E çka jeni tu trajtu ju, çka keni bu aty për shembull? A po dini, mani more por se kur nuk, nuk ka standard të dyfishtë, që ka, ka ku funksionon kjo? Ju more shkeni keni, keni bo intervista, keni bo më the tash një shku keni najt aty me kat orë të tëra mos më mos më qitni më jau qit çka keni bo. E më ju bo hol, leni ma këto trajtimin e kësaj teme, se s'po keni me qa mu marrë, tash ti hajde të merre me temën, apo shkelin kufinjët, e ç'po shkelin e, e shkelni edhe etikën, i nxerrni njerëz aty me, me ftyra pa, pa i vetë hiç, a bën me inqizu, a s'bën me ta qit ftyrën, me ngu krejt qata fëmi, prindët e qatyne fëmijëve që pja qetni ftyrën, që janë me telefona në dorë me ngu mu, krejt ju padisin juve, që ja, pja përdorni fotot, pa lejen e tyne. Krejt ju padisin. Ikni more, ikni more mos shitni pordha të ftohta pordacione teknike. Ja po pe shkelin kufinjët, pe shkelin. Ju çka keni bo? Komt do ishin me na i thy. Komt do ishin me na i thy.